Në pamje duket sikur jam në një fshat, por jam pikërisht në rrugën Grigor Cilka, banorët e së cilës janë lënë në mëshirë të fatit. Zona është afër spitalit të sanatoriumit, por prej vitesh po vuan problematikat me ujrat e zeza, ndërkohë që pushteti vendor nuk ka marrë asnjë mas. Vetëm kanë ardhur dhe kanë parë dhe asnjë gjë. Duket vetëm, domethënë, ja fëmia të është, vjen e lozë këtu mes baltës, mes fekaleve, mes llumit. Ujrat e zeza i shohin më të rrezikshme se koronavirusi, që po përhapet gjërësisht në vend këtë ditë. Ja, pamjet flasin vetë, domethënë kanalet e zeza, vjen fëmia këtu, futet në kanalet e zeza, çka Covidi tjetër kërkon. Këtu është burimi kryesor. Problem mbetet edhe rruga e pasfaltuar që në kohë me shi bëhet e pakalueshme. Kemi lënë barkun pa bukë për ujrat e zeza, për çop rrugë të kalojmë sepse bën kalem në shkollë, baltë e zezë gjedimit. Rrugën e keni bërë vetë pra? Vetë keni bërë. Shteti s'ka bërë fare. Prej shumë vitesh ankesat e tyre kanë shkuar në vesh të shurdhët. Mungesa e ndriçimit është një tjetër shqetësim. Ndriçim nuk ka me illafe, ka prunë e rënë Velia, se këtu ndojmë kufini me illafe me farkën dhe njësi në administrativin në mërdi. Njësi si ja ka prunë dere ati janë drita dere ati. Ato e kanë dritën shkon dere ati, me illafe qena për mledhne e këna kemi në tërne këti. Edhe pse është shumë pran krye qytetit, pushtetarët tanë kujtohen për këto banor vetëm në kohë fushate. Elion Velia, kur ka nxjerr kandidaturën herën e parë, ka thonë, votoni numrin 2, se 2-shi ka qenë, edhe do filloj punimet. Vetë ka folë Elion Velia dhe ka thonë, do i regulloj unë. Sa vite u bon, 7 vite, 8 vite që Elion Velia dhe asnjë gjë nuk është bë. Për rrugën na kanë premtuar gjatë fushatës që bën Elion Velia, mena, si sa të hinë pushtet, me lafë kjo rrugë do bëhet. A i marri mërna, se bja i karako viti. Në vitë shofi poplin, se kime ova votën, shikoj poplin vetë, se o gjenapë. Mëri më në djetë faqe zeze. Qytetarët bëjnë thirrje për ndërhyrje sa më shpejt para se ndotja të shkaktoj probleme me shëndetin.